Në takimin e parë që kam zhvilluar me drejtorin e përgjithshëm dhe me drejtorin e Tiranës. Kërkesa ime e parë ishte ndalimi sa më parë arrestimi i vllajt dhe i djalit të deputetit, ish deputetit Fushkryes, i cili është miku im, ish kolegu im, Raman Raja. Ai me gjestin e tij dorëzimit mandatit bëri detyrën e tij karshi qytetarëve, duke u vet ndëshkuar moralisht. Po ndërkohë policia e shtetit ende nuk e ka bërë detyrën e saj për të ndëshkuar ligjërisht dy individët e lartë përmendur, të cilët e kanë vendin para drejtësisë një orë e më parë.